Çfarë ndodhi? Arbana Osmani masakrohet nga komentuesit në foton e fundit, moderatorja u përgjigjet publikisht. Ditën e dieshme, Arbana Osmani ka publikuar një foto nga shezgjirimet e filmit Eduardit duke shoqëruar me një përshkrim në anglisht. Vendi i sotëm i xhirimeve është Tirall, një shtëpi rrallë tradicionale shqiptare pa prekur nga epoka moderne vetëm sepse nuk ka rrugë që mund të shkosh me makinë. I uroj fat të gjithë ekipit veçanërisht atij teknik që do të mbaj mira kilogram pajisje vetëm sepse regjizori donte këtë shtëpi të veçantë. Mirpo, kjo duket se ka revoltuar fansat që kanë shpërthyer në komente duke kërkuar llogari se pse është shkruar në anglisht dhe jo në shqip. Megjithatë, moderatorja nuk ka nguruar të përgjigjet dhe të sqarojë se nuk është faji i saj, pse ata nuk dinë anglisht dhe se një pjesë e stafit të filmit dhe ndjekësve të saj janë të huaj. Ja dhe disa prej komenteve të tyre.